dhe nuk është kjo veç një gof e ti, pa është instruksion planifikuar, i planifikuar në Beograd që përdon me jek peshen e krimit nga populisë, nga Serbia sotme, edhe nga liderët politik që është Aleksandar Vučić, i cili në për YouTube e keni fjalin e ti të famshme ku thot do t'i vrasëm 100 muslimon për një serb. Mënë këtu ka një sistem. O një sistem i ndërtum të cilin ky Dritan Abazović po don me e shfajsu Serbin e sotshme edhe Vučićin nga pesha historisë, nga pesha krimit në këtë rast, sepse Srebrenica edhe ndërkombëtarisht është shpallë gjenocid. Tani pse Serbia nuk është dënuar, nuk është akuzuar direkt, sipas gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë, masakra e Srebrenicës e ka marrë kualifikimin gjenocid. Po ashtu edhe në tribunalin ish e Hagës për ish Jugoslavin, është cilësu si gjenocid. Dhe tash gjenocid ndaj kujna, ndaj boshnjakve. Sepse gjenocid vetë vetiv ndaj do njerëzve të pa definuar nuk mund të ketë. Omi, Shala insiston dhe njerëzve ka dashur ta forcoj këta, dhe ishte argumentimi vetëm këtu që erdhin në unë e thashë, do më, që ata që në vërë si njerë, që në vërë vesh si boshnjak, si kurse edhe shqiptarën Kosovë. Dhe tash unë e po du me thonë që, këto lidhje që e përmani edhe Fatmiri, këto lidhje të ti me Beogradin janë ashiqare, po shihen ma në fund, dhe kjo ka marrë një rol qëri nuk i takon. Nuk i takon një shqiptar etnik me ndërmjecu me disë serve dhe malazezve. Për këtë qa do qoftë? Po, si shteta si malë.